Pa ka shumë theqe në shkollë, dhe më thonë, kënë ndje pak bullizim dhe po, diskriminim. Po, po. Po së më thonë me detaje, qëka kënë ndje? Jo, në fakt, ma shumë... A ka posë në i detaje, gjithë jo, që po... Jo, ma shumë përshka këtë, do shta dukjes atëre, përshka këtë ngjyres, dhe... Po, sigurisht që e kënë ndje, besoj? Po, dhe po thonë nga... Nga një shëshie jashtme, dhe cila nuk ka qenë pjesë e klasës time, pjesë e rrethit tim, po nga disa individ të tjerë të caktum të cilët të mblidhesh në atë rafër shkollës dhe ju i ke interesant që është kjo me ngjyrë, përdorshin fjalë të tjera pejorative, për shkak të parazgjykimeve të më njëherë të pas luftës, që është kjo me ngjyrë mundet me shku bosnjakisht në shkollë, e kësi farloj muhabete të ndryshme dhe gjithmonë kam qenë si target. Po, target për mu u ngacmu nga ata. Po, mirë, kjo zgjati disa muaj dhe pastaj mbaroi. Dhe nga tëre, dheri me sot, të në kur nuk kam qenë target të asit diskriminimit të asit bullizmit. Po, mirë, në këtë razë dhe me thonë, ti si deputat pra polimna me politikën, po. A ka rase që ty të shkruj një rase të tila që po, diskriminimit ose diçka të tila? Ka, ka rase të tila. E cilat janë masët e tua? Unë merë jo vepraj, shkaj e paralemraj, kudo që ajo ndodhë qoftë në institucion, qoftë në shkollë, për shembull është rasti i fundit të cilat është pretendu që është duke ndodhë në një shkollë fillore të Prizrenit, dhonë me njëherë e shkova, takova drejtorin... Dhe me thonë, është pretendu, kur flitet... Po, është pretendu, dhe unë shkova, i vizitova klasët, e pashë nuk është bashkë ashtu që është shvaqë, e diskutuam atë me drejtorin e shkollës, dhe e pam që është gjithë shka në regullë, gjithë shka okej. Normal, ndoshta ka mujtë me ikë ndo një detaj padashje, për kuptohet kur ka diçka që mundet me ikë padashje dhe diçka që bëhet me qëllim të caktuar. Po sigurisht që e merë masa edhe të si individ, si një djallë i këti vendit, edhe nëse nuk je deputet. Absolutisht, gjithmonë, unë jam konë gjithmonë pranë komunitetit, i kam dikmuar si cilit individ që më është paracitur, si se dhe së kërkes dhe si se dhe së nevoj, me aqë mundësi sa kumë pasë, dhe sa di dhe sa muj. Për pikërisht për këtë arsye, ne e kemi hap një zyre të subjektit politik në Prizren, e cila sot po thomë punon si një komunë e vogël për pjestarët e komuniteteve të ndryshme, e cila gjindet po ashtu në Prizren, punon gjithë dit prej orës 9 dhe në orën 4, dhe është e hapër për pjestarët e komunitetit rëmë, po jo vetëm, sepse në atë zyre vinë edhe pjestarët e komuniteteve të tjera. Ju kujtohet koha e pandemisë, kur ka mujtë diskriminimi ose ajo pjesa e frustrimit mu u reflektu ndaj njëri tjetrit dhe une përmi ikë kësaj pa ta bën një marveshje e zëgënjështë mirë me Ministrinë e Shëndetësis sepse ka qena fati i kufizum në rrasë se për 10 dit nuk e dëshmën një karton që e në pun mundet me suspendu prej punës se atëre ka posë në atë ku kësi fardoj fjallësh nëse nuk e dëshmën kartonin e vëksinimit mund dëshme do nga puna e të tjerë edhe une përme qena ofër komunitetit dhe me ndihmu komunitetin ja pa ta mundësu që pa termin të gjithë të kanë mundësin të vinë në zyre, të vaksinohen dhe të marrin me njerë kartojnë në kohë të caktum, vetëm se vetëm me ikë asaj me thonë a urës madhe që gjithëmonë është prezente. Absolutisht, po, absolutisht. Dhe kështu që gjdo herë kër ka qenë nevoja me qenë afër komunitetit dhe me leksu diçka që është e nevojshme për komunitetin, ne kemi qenë aty, ashtu që shemi dhe sot. Sot marrin së pari e marrin shërbimin të ne, pas ta i shkojnë komun me më konë ma lehtë. Dhe më thonë, të gjitha që ka nevoj qoftë për qështje sociale, qoftë për aplikimet të ndryshme që hapen, nga pakot e ndryshme qeveritare dhe cilat janë në dispozicion, ne ju ofrojmë ndihmë.